Prokurori kombëtari antimafias dhe antiterrorizmit Dërau pas takimit me kryeprokuroren Arta Marku ka konfirmuar se po kryen hetime të përbashkëta mes dy shteteve për raste të përcaktuara. Prokurori Kombëtar i Antimafias dhe Antiterrorizmit Federico Cafiero Deraho u prit para ditë nga prokuroria e përgjithshme Arta Marku. Në fund të bisedës, Deraho ka folur dhe për mediat. Kemi folur për hetimet më vështim. Kemi evidentuar si kriminaliteti shqiptar shumë prezent në Itali. Ka aftësi të bashkëpunoj me mafian, Ndrangheten, Sakra Koronitën dhe burimet të tjera kriminale në Itali. Kriminaliteti shqiptar ndërhyn në trafikun e drogave të leta, armëve dhe së fundi në ndërtimin e trafikut të kokainës. Hetimet që mbahen në Itali janë të shumta, u shpreh prokurori i antimafias dhe antiterrorizmit italian. Sipas prokurorit kombëtar italian, mafia shqiptare mund të ketë pushtuar institucionet përfshirë dhe policinë. Kështu ka deklaruar prokurori në një deklaratë për mediat pas takimit me kryeprokurorin Arta Marku. Sipas tij, grupet shqiptare kanë krijuar alianca me mafinë italiane. Rastet që janë regjistruar në Itali janë të konsiderueshme kryesisht me mafian puleze që ka aktivitetin e saj ilegal në detin Adriatik, është e pranishme dhe në rajonet e Italisë veriore. Kanë krijuar alianca grupet shqiptare me ato italiane. Federico Cafiero Derao deklaroi se po zhvillojnë hetime që do të cilin rezultate. Kemë angazhuar skuadra, megjithatë ka çështje që duhet jetojnë dhe time që do të cilin rezultate. Shqipëria, angazhimi jonë është rëndësishëm. Si pas prokurorit italian, mafia në Itali ka qenë fort, sepse kishe korruptuar njërës nga policia e politika dhe për këtë arsye mafia forcua. E njëta gjë, po ndodh dhe në vendin tuaj. Edhe mafia në Shqipëri ka arritur të penetrojnë në nivele të territorit shqiptar që futen në ekonomi legale dhe kanë lidhje me politikën shqiptare. Mafia shqiptare mund të ketë pushtuar institucione përfshirë dhe policinë. Duhet të luftojmë këtë organizata dhe të gjejmë subjektet e duhura dhe eksperiencën që kemi marrë nga aktiviteti gjyqësor. Ka sinjale që ka prezencë të krimit të organizuar, ka deklaruar prokurori i antimafias dhe antiterrorit italian.